Raportet, marrëdhëniet mes vëllezërve është detyrë dhe obligim nga ana Allahu Xhaleshanu. Allahu Subhanahu Teala në shumë ajete na ka bë me dije se besimtarët janë vëllezër. Duhet të mojnë raportet të ngrota mes vete, marrëdhëniet të më të afërta, të largohet çdo kacafitje dhe ngrindje mes tyre, nga sa është ndaluar fetarisht të ketë ngritje mes dy vëllezër musliman e mos të flasim vëllezërit nga gjaku. Për ta Allahu Xhaleshanu me një ajet thot: "Wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu faslihu bainahuma." Po qofse një dy grupet nga besimtarët luftojnë mes vete, grinden mes vete, kanë konflikte mes vete, mundoni të pajtoni mes tyre. Hapin e parë që duhet marrni, duhet të pajtojmë. Maksimalisht nuk i kohije besimtarit të kacafitet apo të grindet me vllajën e vet. Çka do le të jetë, çfarë dush motive? Pasuria, vatani, ndonjë fjalë gojësh, ofendimi. Këto nuk duhet të jenë prezente mes dy vëllezërve. Asesi, uniteti, afrimi, paskësia, harmonia është gjë obligative në fenë Allahut. Innamal mu'minuna ikhwatun. Me të vërtet besimtarët janë vëllezër mes tyre. E, për me pas një jetër më të lumtur, me pas një harmoni mes dy vëllezërve, me u zhvillu kënaqësia dhe rahatia, komoditeti me një familje, do e mos duhet të hecin si pas standarteve udhëzimeve fetare. Nëse hecim edhe zbatojmë çdo sen që Allahu në ardhuron edhe kërkon prej neve, vallaj nuk ka shansa me pas grindje mes nesh. Mirë po, lanja pas dore, braktisja urdhave të Allahut, shkelja normave të Allahut, haramave, këto shkaktojnë edhe janë faktor kryesor që grindin vëzë mes vete. Për ta porosia, që është porosia e artë, besimtarë duhet të nesë mes vete vlazën. Nuk ja vlenë për qëfar do gjëne të kacafitën. Asisi, si do mos nga plaçka e luftës, asisi, si do mos më falë nga diçka qka është pjesë e kësaj dunjas. Tash më kujtohet një ajet në Koran, në surën e në falë, ku Allahu Xhaleshanu Xhalla Xhelalu me një ajet thotë: "Fattaqullaha waslihu dhata bainakum." Keni frikë Allahun edhe mani raportat mes vete, ndreçni raportat mes vete. Mos e lejoni shejtanit të depërtojë mes juve e të grindeni. Edhe ky ajet shkak i zbritjes së këtij ajeti është thuat se pejgamberi Allahut një ditë për ditëve ka qenë duke qeshur. E Umere radiallahu anhu i thotë: "Ja Rasulullah, pse je duke qeshur?" Thot pejgamberi Allahut: "Në ditën e gjykimit një dy persona do të kunjëzohen para Allahut Xhaleshanu ve Xhalla Xhelalu. E Allahu do t'i pyetë, do t'i thotë: "Çfarë keni mes juve?" Njëni thot: "O Zot, ky më ka bë padrejti në dunja. Merja hakun." Allahu Xhaleshanu i thot: "Filan, jepje hakun këtij personit." Thot: "O Zot, nuk kam çka t'jap. Nuk më ka mbet asgjë." Thot: "Nga sevapa shpërblimet jepja." Thot: "Nuk kam mbet asgjë nga sevapët." Atëherë ndërhyn ky dhe i thot: "O Zot, gjunat dhe barët e mia duhet t'ja hedhi këtina." Atëherë dërguri Allahut fillon me çajt. Fillon me çajt e dërguri Allahut, thot: "Subhanallahu, çfarë dite është dita e gjykimit? Është dita e tmerrshëm. Çdo kush prej tyre ka dëshirë barën e vet, mëkatet e tyre t'ja hedhë shokut vet." Atëherë Allahu ndorin dhe thot: "O ti filan, ngrije kokën edhe shiko lart." Kur të shikon, shikon xhenetin e Allahut. Shikon një vendbanim i bukur, pallatet nga ari dhe argjendi. Atëherë ky personi kur ta shikon atë vendin, mahnitet. Me pateks dhe i thot: "O Zot, për cilin pejgamber ke përgatitur? Vall, për cilin dëshmor ke përgatitur? Për cilin njerëz besnik ke përgatitur?" Allahu i përgjigjet duke i thonë: "Këta e kam përgatitur limen jem liku themene." A i cili posedon pasuri për me ble, për ata e kam përgatitur. Këndurin dhe thot: "O Zot, kush posedon pasuri për me ble këtë vend të bukur?" Allahu thot: "A i cili ka pasuri dhe tola." Thot: "Ti me të vërtit posedon pasuri." Thot: "Prej nga o Zot." Thot: "Ja falish vlautan." Atëherë thot: "O Zot, une ja fala këtina."
Atëra Allahu Gjeleshahu në thot kapni ju të dytë për krahu dhe futni në xhenet, ndërsa i dërguari Allahut vazhdoi dhe lexoi ajetin tha fattaqullaha waslihu dhata bainakum, keni frikë Allahut Gjeleshahu dhe përmirësoni raportet mes jush. Pra, prej këtij ajeti nënkuptojmë se shumicën e rasteve besimtarët, vëllezët, farefisi, rreth i ngushtë ka cafitën për shkak plaçes kësaj dunjas. Diçka që ka është e dynjas, e cila ka kohën e shkurt, nuk ja vlen të kacafitet edhe të grindën, mirë po besimtare, dhe nëse ndonë dhe një gabim, dhe një qarje, apo ofendimja ka bëvë vlajt vat, duhet kërkoj e falje, edhe këtë duhet ja bëjë alal. Në këtë mënyrë, ka me pas harmoni me zvete. Në nëse ne jemi njerës, ne nuk kemi qenë as njerë me laqe. Ne edhe ne gabojmi, kemi prije për gabime. Mirë po, gabime duhet eventuan, të falen, kërkon Allahut, atëre nëse kjo është prezente, nuk ka dyshim se atëre ka me pas harmoni me zvete. Harmoni dhe ka me pas knasim me zvete. Allah e di më së mire. Allah shpërë.